Ibrahimi a.s. dhe kjo është e fundit, kishte një tradit, një virtyt. I kështë dhonë Zoti pasuri, dhe i thoshte, qymë gjes, viçat më të mirë që i keni, delet më të mira që i keni, verin ato të piqe në formën më të mirë. Ato të ku u pjek, Ibrahimi a.s. dilte që mos të hanë të ushim vetë me ftu miqë. Edhe asë jërë sanë të vetë, do në të që të ndanë të ushimin me njërës që ishin në thime, që ishin në lodhë, e që kishin uri. Gjithë mënë dhe kishin dhe dërsa ka vdek. Edhe do në të pra që të ndanë të që të gjënë të adjek i madhi zotë. Pra nuk i ikte dita kotë, po i shkonë të plotë. I vjen njëri. Tha aje i urit shumë, tha. Tha aje lodhë nga ushimi pa fundë. Tha ajde, kër shkoj aje e gjeti. I vend të viçat për të pjekur para se të vite miku, që t'ishte, jo kur t'vite, pastaj sa të bom të ushimi, e gjente t'gatësho, që kanë qenë pejgamberët. Erdi, e julë, edhe Ibrahimi a.s. Bismillah. Edhe priti që edhe i të thote Bismillah, a i s'kështë thonë 60 vjeç, asë njerë Bismillah. Asë din të asë si fjallë, i tha Ibrahimi a.s. Thuj Bismillah, tha jo, që kjo Bismillah. Ibrahimi me butësine madhe që ka qenë, tha, Bismillah, dhe me emrin e Zotit, a i ti ka dhënë gjithat mirat. Jo, tha, s'njëm Zot, s'kom pa gjithë Zot, unë tha, që është kjo Bismillah. Edhe Ibrahimi u mërzit, edhe i me që ja bori kështu, nuk o ngri ushim u që. Tha, kështu që e ka me të dhënë ushim, du të me thonë pa tjetër Bismillah, nuk du. Do gjejnë e i vënd rrugës, do e paguj dhe aj, ushim. E Ibrahimi si të dushit, u mërzit edhe profeti, pejgam, sa i but ishe, po u mërzit, tha, që është kjo njeri që mirësit e Zotit i vinë, edhe së thotë Bismillah. A i niset me ikë, i madhë i Zotit ja zbretë Gjebrail e minin. Tha, Ibrahim, tha, po, tha, pse iku Mysafiri? Tha, o Gjebrail, Zotit e kam bulu me të mira, s'tha Bismillah. Kër i zropë së thotë Bismillah, kër fillon ushimin, s'ka përthonë kër ta mbaroj, alhamdulillah, falimderit Zotë që ma dhe. U tha nuk e përzura, pa i ku vetë se u mërzit. Tha e di për shamsoli i madhi Zotë. Tha jo. Tha 60 vjetë, kushe ushjehu? Kushe krijoj pra harmoninë e riskut që të ushjen dhe me shku, i dha jetë e risk, ushim dhe shumë gjëra tjera të mira. Tha s'ka diskutim që ja ka dhoni i madhi Zotë. Tha, aja dha pra pa Bismillah. Po dha, tha thire Mysafirin, tha ju shim, s'ka nevoj të thot Bismillah. Simponohet Bismillahja, laj krahe fit din, s'ka dhundve. Pra tani, ju begatoft i madhi Zot, ky është shëndjusi supremi universit, ky që mbulon gjithë 7 miliard njerëz me ushime, me pije, me familje, me fmi, ka harmonizu djelin e onën tokën, universit, galaktikat, mrekullim bas mrekullie, mirësim mas mirësie, fisnikërim mas fisnikërie, furnizim mas furnizimi, ky është shëndjusi suprem. Atere, ne duhet të mësojmë nga kjo. E Ibrahimi a.s. shkoj dhe e kapi. Tha, man këtheu pas të madhin Zot. Tha, pse, ti nuk uso dhe mirë me mu. Tha, gabim kam borë. A di që më tha i madhin Zot, se unë jam pejgamberi ati. Jo, dhe nuk e di unë se besoj. Tha, për t'i gjojë. Tha, më tha që, pse imponove njëri unë tim. 60 vjetë, si ja kam imponu unë me thonë Bismillah. Ti tha, ja imponove për një ushim. 60 vjetë e kam furnizu. Tha, a këshu është, kjo një personi. Tha, a këshu është, tha, a këshu, egziston Zotit dhe këshu qeka, po, tha, 60 vjetë. Me gjithëse se ke besu dhe nuk ke thonë Bismillah. Kuptohat, pa e kuptu dhe është tem tjetër kjo, që njerëzit nuk do meren logarim që se si ka ardhe vërtetan ditë gjukimit. Kjo do jeti tem specifike dhe veçanë, se shumë njerëz tuk kanë nevoj për shpjegim. Por, kjo njeri, dhejnë në ditë, Zotit ja kështë dhonë gjitha, s'kishtë dhonë Bismillah. Tha, a këshu, me noga i madhi Zotë. Kyta një po, tha, do vi e do thejmë Bismillah, e do e besoj këtë Zotë mirë, se që e ka shumë i mirë. Pra, jo si ty o Ibrahim, do kjo që e ka Zotë, e normal, Zotë është i mëj madhi, pas ta i mësëm pengamberet, e ne mësëm nga pengamberet e Zotit, e ishala Zotit në falte në më shiroftë, amin.